Ushtria serbe afër kufirit të Kosovës ish ministri Gjerman, ku dreqin është bëja. Ish ministri Gjerman për Europën dhe deputeti Bundestagut Michael Roth tha se ka shkruar pas ngritjes së shqetësimeve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shtimin e ushtrisë serbe afër kufirit me Kosovën. Ai duke etiketuar Vučićin i ka thënë presidentit serb se pyes nëse ky është kontributi juaj për deskalim, paqe dhe pajtim, ku dreqin është Bashkimi Evropian, ka shkruar më tutje ish ministri Gjerman. I nderuar zoti presidenti Vučić, pyes veten nëse ky është kontributi juaj për deskalimin, paqen dhe pajtimin, ku dreqin është bëja, ka shkruar ai.